Rikthehemi sërish së bashku në studio. Me mua tani është zoti Arlind Qori, kreu i Lëvizjes Bashk. Përshëndetje, mirëserdhët në studion e lajmeve. Në fakt ju kisha ftuar për të folur për aksionin politik të lëvizjes që ju drejtoni. E di që jeni duke u përgatitur për zgjedhjet e përgjithshme parlamentare, por besoj do doni të bëni edhe ju një koment në lidhje me lajmin e publikuar sot nga të gjitha mediat me atë skandal të ndodhur tek onkologjik. Unë e di që ju njerëzit që janë më vulnerabël të kësaj shoqërie i keni në target grupet tuaja dhe përpiqeni të jepni një zgjidhje në një farë forme. Nuk e di nëse ju më herët keni patë përpara se dilte ky lajm, përpara se të plaste ky skandal, nuk e di nëse shqetësimet e atyre njerëzve të prekur nga kanceri, mungesa e medikamenteve, sorollatjet e tjera me radhë, ju a kishin adresuar ju si shqetësim? Lëvizja Bashk e ka antikorrupsionin për parësit vetë, kështu që në këtë kuptim nuk kemi duke folë për diçka që është e huaj për ide tona edhe për veprimtarinë tonë politike. Ne gjatë këtij viti të fundit kemi organizuar disa protesta antikorrupsion në Tiranë, kështu që unë e gjej veten, si thua, brenda kuadrit të kësaj çështjeje. Korrupsioni, pas e po ta shohim specifikisht në mjekësi, për mua është i prekshëm, kuptimin që unë kur smurem vetë apo familjarët e mi kur smurem, nuk është se shkojmë në spitalet private, përplasim në spitalet publike si të gjithë, dhe e ndjejmë këtë atmosferën korruptive brenda sistemit spitalor. Sigurisht e rasti i fundit është i tmerrshëm, mirë po brenda logjikës funksionimit të një shteti fundekryet kalbur e korruptuar. Fjala korrupsion latinishte do të thot kalbje. E në Shqipëri, fatkeqësi, shteti, institucionet tona janë të kalbura fundekryje. Janë të kalbura në kreun e vetë, asim për kryeministrin, deputetët, ministrat e kështu me radhë, dhe pasaj kjo kalbe shtrihet në të gjitha organizmat e shtetit, shtrihet pasaj në mënyrën më tragjike edhe në mjekësi. Diku vidhet me tendera, diku vidhet me koncesione, diku vidhet me leje ndërtimi, e në mjekësi vidhet për vidhet jeta e njerëzve. Përveç se vidhen parat e ilaçet e kështu me radhë, vidhe dhe jeta e njerëzve. Personat e kapur sot që do shkojnë para drejtësisë, unë mendoj që nuk janë fajtorët e vetëm, është një strukturë e tërë brenda institucioneve shqiptare, brenda institucioneve të mjekësisë shqiptare që funksionon kësaj. Ata nuk shohin përpara një cmur, në rastin konkret. Shohin përpara një njeri të cilin mund ta zhvatin dhe mund të krijojnë pasuri përmes zhvatjes. Këtë pasuri, pra që sa mundet e krijon, ku diu, mjeku apo infermieri korruptuar, e sa më lartë shkosh te nëndrejtori, drejtori, ministri, kryeministri, aq më i madh është oreksi. Nga ana tjetër, unë e di prej studimit që i bëj Shqipërisë dhe vendeve të ngjashme si Shqipëria që zyrtarët e poshtë nuk vjedhin kurr vetëm dhe nuk vjedhin kurr vetëm për vete. Domethënë një pjesë të mirë të parave që ata vjedhin e çojnë lart, domethënë e çojnë lart, pikërisht duke i çuar një përqindje të madhe, domethënë nga polici bashkiak tek mjeku i korruptuar, pjesë më të madhe të parave që u vjedh fakirëve, njerëzve thjesht e çojnë lart te shefat e tyre, të cilët i çojnë te shefat e tyre derisa, si thua, vim përpara një realiteti ku këtu bëhet pazar me jetën e njerëzve. Atëherë nuk e paska fajin sistemin. Fajn, pa tjetër ka sistemi, po sistemi është ngritur nga njerëz. Po ky sistemi korruptuar është ngritur nga ata që e kanë pushtetin sot dhe e kanë pasur pushtetin dje në Shqipëri. Sepse ky është sistemi që ata i pasuron në kurrisë Shqipërisë, ky sistemi që atyre u mundson të përjetësohen pushtet, sepse arrin të kapin shtetin, ky sistemi pastaj që u mundson që edhe të blejnë drejtësinë, të blejnë nga njëherë mediat, të blejnë influencë publike, të sponsorizojnë propagandë. Pra është një sistem i tërë i ngritur tek zhvatja dhe tek pasivizimi i njerëzve. Një problem shtes i korrupsionit është se ata që na vjedhin nuk na kanë vjedhur vetëm paratë, nuk po na vjedhin vetëm jetën, po shpeshherë na vjedhin edhe fuqinë për të reaguar. Pra na bëjnë pesimist, na bëjnë apatik, në mënyrë që ne të themi që po kush e ka kjo botë tani? Kjo botë është e drejtë dhe shejtani, s'kemi ç'bëjmë, do durojmë me shpresën mbase në botën tjetër do ketë drejtësi. Kur ne të gjejmë më shumë besim tek vetja, kur ne nisim të kemi çik më shumë shpresë, do ta shohim që ja vlen të luftosh edhe në këtë botë, se edhe në këtë botë popujt e tjerë kanë treguar që mund ndërtojnë institucione dura, mund vendosin drejtësi shoqërore dhe mund të jetojnë mirë. Ne fatkeqësisht jemi ndër vendet e fundit në Evropë. Ne mbyllëm para pak ditësh një fushatë për pagat e pensionet në emër të Lëvizjes Bashk dhe kemi bërë një analizë, besojmë të mirë, të kushteve ekonomike të Shqipërisë. Jemi nga vendet e fundit në Evropë për nivelin e pagave dhe pensioneve.
Duhet, më keq se ne është Bielorusia, Ukraina, më këto vende që ose janë luftë ose janë në prag të luftës. Në të gjitha komponentët ekonomik, edhe social ne jemi të fundit. Ama për propagandë, për të shitur mend, për të, ku diun, pas një imagjinat shfrenuar nga ta që janë pushtet, ne dukemi sikur jemi vendi parë në botë. Por në fakt, realiteti ynë është social dhe ekonomik është shumë i hidhur. Ashtu si kundur, realiteti ynë politik dhe institucional është shumë i hidhur. Kjo që kanë bërë ata mjek dhe ata drejtues spitalor, është thjesht maja një icebergu, i kancerit madh, le themi që ka përfshirë tërsisht trupin e shtetit shqiptar, dhe që kërkon një ndërhyrje vërtet fort. Arlind, Shqipëria nuk është sot kështu. Ka një kohë të gjatë që është kështu. Njerëzit po, keni të drejtë kur thoni që janë bërë apatik. E në mesin e apatikve, pse ju jeni empatiku? Pra, si ju jeni një djalë i ri, shumë idealist, që besoni se Shqipëria mund të bëhet, se Shqipëria mund të ndryshoj, se ky sistemi korruptiv mund të shkërmoqet, apo jo? Dhe mund t'ja dalësh mban, nëse ti lufton, nëse ti ngre zëri, nëse. Çfarë ju bën juve të besoni dhe t'jeni kaq? Ju falenderoj edhe për vlerësimin, edhe për komplimentin, ku më quani djalë të ri. Fatkeqësisht nuk jam më aq i ri. E kam kaluar me statistikë mesatare në moshës, sa është vitacia në Shqipëri, diku 77 vjeç. Njeni moshë?